Ja, ku erdha edhe unë në këtë pjesë të dytë të programit ton, besoj Arjon të mungova në pjesën e parë. Pa, tjetër që po, gjithmonë mungesa jo të dalohet. Fare ta personajit. Si fare, më ka munguar shumë, jo, më ka munguar shumë, Zhaklina Lekatari, më gjesi, si më ka munguar. Një like nuk na e bëri. Fare, më fare, fare. Zbët fjallë. Të them të vërtetën, më ka munguar shumë, po mbi të gjitha më kishte munguar dhe Zhaku, se kisha kopa e takuar, jemi i takuar vetëm në emision praktikisht. Po, e vërtet, vërtet. Jo, me Zhakun kam kaluar mirë, kemi qenë kështu si macë me miun, po fundja kemi kaluar mirë, po ta analizojmë. Besoj që kemi kuptuar njëri tjetrën kur jemi ndarë. Po, ndodh në çiftet kështu zakonisht. Ajo është gjë shumë pozitive. Miq, jemi në këtë pjesë të dytë të programit, ashtu sikurse po tregonte edhe Arjoni pak më parë për ata që dëgjuan, do flasim për një temë delikate edhe tematike që natyroj që vëmendjen pikërisht nga Instagrami i Zhakut. Duhet jemi sinqert për këtë gjë. Ishte një deklaratë që ajo kishte bërë në rrjetet sociale ku fliste për shtëpitë publike dhe për faktin e domosdoshmërisë që kanë këto shtëpi për Shqipërinë edhe për shoqërinë shqiptare në mënyrë që të ulet ndoshta niveli agresivitetit të kësaj. Zhaklin, ndoshta ti s'e ke kuptuar, po je iniciatore debateve të shumta televizive, jo, kështu që ti je shumë koshente për këtë. Vetëm që unë nuk e mendoj kështu. Domethënë, parimisht unë jam pro hapjes së shtëpive publike, pro momentin jam kundër hapjes së shtëpive publike në Shqipëri. Kam shumë argumenta, kam dhe argumenta. Ne kemi kohë pa fund për të dëgjuar për këtë pohim që po bëj. E para punës sepse ne jemi një vend që nuk kemi të dhëna. Pra, nuk kemi studime, nuk kemi të dhëna, nuk kemi data dhe pa pasur data dhe të dhëna, ne është shumë e vështirë që të kemi të vërteta, përsa i përket situatës sociale, studime, ekonomike, po, studime, në të cilët ndodhe vëndi jonë, dhe duke mos pasur të dhëna, ne nuk bëjmë dot strategji të dedikuara për të zgjidhur problematikat të ndryshme shoqërore që ne kemi. Nëse... Unë ignorant jam, po si do i krijojë strategjit mbi shtëpitë publike? Ja, do të them unë, sa herë që ne krahasohemi me vende të tjera, krahasohemi me vende shumë të zhvilluara si Holanda, si Gjermania, si Suedia, si Amerika, të cilat janë vende që e kanë dekriminalizuar, legalizuar dhe hapur shtëpi publike. Pra, ka disa metodologji dhe disa rrugë që ne mund të marrim. Hapja e shtëpive publike për Shqipërinë për momentin nuk është rruga e durë. Po mirë, atëre hapja e qendrave të masazhit, thua, ti është më praktike. Më lërë të mbaroj. Pse do thoni ju? E para punës sepse nuk kemi të dhëna dhe nuk e dim sakt njerëzit, shqiptarët, a kanë devianca, a kanë parafili, a kanë smundje mendore, a janë të frustruar seksualisht, a janë impotent seksual, ne nuk e dim si është gjendja e shoqërisë tonë, hamendsojmë, hedhim hipoteza, duke analizuar se çfarë ndodh rreth nesh, po ne realisht nuk e dim shqiptarët çfarë probleme kanë. E kanë nga frustrimi, se nuk bëjnë seks mjaftueshëm, apo kanë devianca. Kur ti ke një problem, po e shpjegoj me një shembull tjetër, nëse un kam një problem fizik të trashëguar, lipedema që është një sëmundje e dhjamit dhe nëse unë shkoj e bëj liposukcion, unë të vërtet kam vetëm zgjidhur problemin estetik, por nuk kam zgjidhur problemin gjenetik. E njëta gjë vlen edhe tek hapja e shtëpive publike. Ne mund ta zgjidhim problemin në dukje pra të nevojës për të kryer marrëdhënie seksuale, por ne nuk e dim nëse këta njerëz që kanë devianca, që kanë fili, që kanë shqetësime, që kanë trauma, në të vërtet a mund të shërohen në këtë mënyrë. Pra unë nuk besoj që rritja e numrit të marrëdhënieve seksuale do të rregulloj një problem të shëndetit mendor që personat të kanë. Atëherë hajtë një analizë në të dyja krahat. Pra, e lëm që nëse shtëpitë publike hapen, të mirat, sipas teje, cila do të ishin? Atëherë, nuk duhet të filluar fare nga hapja e shtëpive publike, fillohet nga dekriminalizimi i prostitucionit, se nuk mund të kalosh nga një vend që dënon prostitucionin, shërbimin, dhënjen dhe blerjen e prostitucionit, pra këmbimin e parave dhe këmbimin e dhënjen e shërbimit, në një vend që ka legalizuar prostitucionin. Pra nga sot e nesër. Mirë me dekriminalizimin e prostitucionit. Pra nga ana ligjore, prostituta mos dënohet, për shumë, nësu e di që në 99-ën ekziston ky model, ku nuk dënohet dhënjen e shërbimit, po dënohet marrja e shërbimit, në mënyrë që ti si synim ke uljen e dhunës seksuale dhe mbrojtjen fizike dhe mendore të vajzave dhe grave, po edhe të shëndetit seksual të prostitutave. Pra në këtë mënyrë ti ke dekriminalizuar dhënien e shërbimit, e mbron prostitutën, po nga ana tjetër dënon atë që e bën, blen, atë që jep lekun, pse prostitucioni ky është
Kur ke një shërbim dhe këmbim parash. Nëse do të ishte legale, kjo do të thotë që do të ishte legale dhe do të kishin dhe kuponin tatimor, vajza duhet të ishin të regjistruara si punonjëse të seksit. Për sa i përket anës morale, pse në Shqipëri kjo gjë nuk pranohet, sepse është ana morale, ne themi që moralisht prostitucioni është një veprim i dëmshëm, moralisht ne do t'i mësojmë vajzave dhe grave që të shesin trupin e tyre dhe që trupi i tyre mund edhe të shitet. O Zhak, po kjo po ndodh, më Zhak. Prit, më lëni të mbaroj. Por, nga ana tjetër, ajo që ka mendoj unë, është që në të vërtet, seksi dhe morali, leqë s'ka nga zgjitë përbashkët, por edhe kjo, kjo prizëm, apo kjo segment nga e cila vjen kjo thirja që prostitucioni shkon e dëmton moralin, ose ullë moralin e shqiptarve, në të vërtet ka të bëj me kontrolin e gruas. Pse? Sa pornografi kemi ne, sa valtare seksi kemi ne, që në të vërtet e përdorin trupin e tyre, sa marrëdhënie kemi ne, sugar daddies, ku një vajzë është e re dhe jeton me një burr, apo ka një të dashur shumë më të madh në moshë për të përfituar nga ato mira që ai ka. Çanta e shumë telefona. Sa çifte ka, të cilat nuk dahen, sepse kanë interesa ekonomike kundrejt njëri tjetrit. Pra, pse disa gjëra ne i pranojmë dhe disa gjëra të tjera nuk i pranojmë? Shoqëria shqiptare nuk është ende gati për shtëpitë publike, të cilat do duhesh të rregulloheshin nga institucionet shtetërore, pra bashkia, nga institucioni policisë dhe nga mjekët. Tani a jemi ne këtu në Shqipëri kaq të aftë sa të koordinojmë këto tre institucione në mënyrë perfekte dhe mos abuzojmë dhe mos kemi trafikim të vajzave dhe grave dhe mos kemi abuzim të këtyre prostitutave nga policia, mjekësia dhe shteti? Kur ti shkon tek një tatimet, shkojnë tek mulligjiu që bën bashkia. Kur shkon tek mulligjiu që bën bukën, për ta mbyllur një sy, jep një thes me miellaj. Te shtëpi publike çfarë do ndodhte? Ja, do i jep të një masazh. Në vendet në të cilat është legalizuar prostitucioni ose janë legalizuar shtëpitë publike ose është dekriminalizuar prostitucioni, ka formula nga më të ndryshme. Për shembull, Holanda që ka qenë para dhe që ka zonën e vetë të kuqe, prostituta thonë që ne ndjehemi vetëm shumë të sigurt nëse jemi në një zonë të kuqe, sepse jemi të monitoruar, apo posa nga ana shëndetësore jemi më të sigurta, edhe për sa i përket sigurisë fizike. Disa studime thonë që shtëpitë publike, po, vërtet, e ulin trafikimin, i bëjnë prostitutat që të ndihen më të sigurta dhe e bëjnë edhe vendin u zhvillohet prostitucioni që të jetë më është sigur, sepse ka një lloj regulatori. Vendet të tjera thonë që nuk është e vërtet, si për shembull Gjermania, që me rritjen e shtëpive publike dhe me legalizimin e prostitucioni, kemi një rritje të trafikimit të qenieve njerëzore, kemi një rritje të dhunës seksuale, pra ka studime të cilat kundërshtojnë njëra tjetrën dhe çdo shtet ka përshtatur formulën e vet në bazë të zhvillimit të shoqërisë dhe aftësive kognitive të qytetarëve të saj. Shqipëria në këtë etap në të cilën është, nuk mundet, nuk e përballon dot, nuk di ta rregulloj. Ti përmendet pak ligjet, legjislacionin dhe faktin që prostitucioni duhet të dekriminalizohet. Sigurisht ajo është hapi i parë, dekriminalizimi, legalizimi dhe pastaj shtëpitë publike. Megjithatë, duke parë realitetin ton, a këto ligje që ekzistojnë edhe janë, po themi, në teori në Shqipëri, sa funksionale janë dhe sa e kanë parandaluar? Nuk i kemi ne këto ligje, sepse prostitucioni dënohet edhe prostituta, dënohet edhe blerësi. E kemi ligjin që prostitucioni quhet një krim penale. Por sa po realizohet, sa po vjet në praktik, pra sa po ndalohet? Po vjet në praktik, ndoshta nuk vjet në praktik në prostitutat high class, të cilat kanë një lloj tjetër rrjeti dhe të cilat kanë një lloj tjetër klientele. Dhe çfarë quhet një prostitut high class? Një prostitut high class quhet një prostitut nga ato që janë nuk janë në rrugë, të cilat kanë një apartament, të cilat ndoshta nuk kanë një tutor, të cilat e zgjedhin vet klientelën, kanë shumë kënë në Instagram. Po, kanë një buxhet shumë të madh, të cilat bëjnë udhëtime, të cilat e kanë vendosur të jetojnë jetën e tyre kështu. Një sekondë, për këto funksionohet edhe kanë krijuar tani një treg të vetin edhe të lutem se jam kurështar për të bërë një dallim. Mos më merrni fare në konsiderat, jam dhe unë këtu. Ma bet vajza she bëti ju. Jo, si është da të qëra dherin fund këtu që po doja. Okej, të kërkoj falje. Ja ka që kisha. Tani unë duat të pyes. Prostitutë është një femër që paraprakisht të jep një çmim për një performancë, apo është një femër që mbas performancës klering të pasër ti lë për çefin tënd. Nuk ka një shkëmbim parash në dhënien e një shërbimi. Po, dhe buri gruas mund t'i lë para në fund të marrëdhënies. Ti thotë na zemër se ishe shumë e mirë sot. Bli një çantë nëse për çef. Jo. Dhe ky prostitucion është? Jo, ajo është një marrëdhënie. Si arrin ligji ta vërtetoj që këta dy njerëz janë nuk janë të lidhur, që janë
Kush? Në një brothel, në mes të rrugës? Si po, mund jo në mes të rrugës, këto prostitutat high class. A, prostitutat high class. Si mund ta gjykoj shteti, si mund ta kap shteti atë që është prostitut dhe që nuk është po, një dhuratë? Është i vështirë, është si puna e korrupsionit, është i vështirë për të kapur, vetëm nëse dikush bën denoncimin ose nëse ka hyn policia sepse ka një rast dhune. Për shembull, një burr i martuar shkon në Dubai dhe merr një prostitut high class, një shoqëruese. Okay? Nëse hyn policia aty, për çfarë do hy policia? Për çfarë do vi? Unë po kam marrëdhënie seksuale me një vajzë, jo, është dashura ime. Është dashura ime. Dua ta tradhtoj unë gruan time, është drejta ime ta tradhtoj unë gruan time. Pra ajo është shumë e vështirë për tu identifikuar edhe për tu dënuar. Problemi kryesor nuk është tek vajzat të cilat zgjedhin të bëjnë jetë të tillë, sepse kjo është zgjedhje. Ti zgjedh që t'i japësh këtë shërbim dhe që t'i alesosh vetës jetën kështu. Njëra që rri në rrugë dhe njëra që trafikohet, shumë është pak më vështirë që ta bëj si zgjedhje. Po mund ta bëj si zgjedhje. Po është pak më vështirë dhe ka më të lehtë trafikimin. Po ne në rrugë nuk kemi prostitucion. Sepse një burr që jep 5000 euro për një vajzë dhe e çon me pushime, është një burr që është i mësuar me shoqërinë e shumë vajzave dhe grave dhe nuk e ka të nevojshme të dhunoj një vajzë dhe një grua. Mund edhe të ndodhë që e dhunon, sigurisht që ndodh. Po janë më të pakta krimet e këtij lloji sesa krimet që ndodhin në mes të rrugës. Po ndoja të pyesja, a kemi ne prostitucion në rrugë? Sigurisht që kemi, po. Po, në përvënde të ndryshme të Europës, ti ecën me makinë, natën, dhe ti i shef. Unë në Shqipëri nuk kam parë në njerë, tjemi sepse janë në përvënde të caktuara, janë në përcepa, o këtu në qëndër të Tiranës, ose në përrugica, ata që shkojnë me prostituta e dinë se ku ndodhen. Për para ka qenë ajo gropa e hajdin se i disë, tani nuk është më ti gropa. Ti fletë në fakt për dekriminalizimin, po nuk besoj që këtu është një problem prostitucioni, pra nuk është që ky ligji që ekziston për ndalimin e prostitucionit ka ndaluar në gjë në të shko, vërtet. Shko, në botë, shtëpitë publike janë hapur për të ulur krimet seksuale, pra tema e ditës së sotme është, ne kemi shumë krime seksuale, dekriminalizimi i prostitucionit dhe hapja e shtëpive publike, a do të ndihmoj që ne të kemi më pak dhunë seksuale dhe krime seksuale? Për mendimin tim, ne duhet të kuptojmë pse kemi krime seksuale. Ti shkojmë problemit në qeliz, në bazë, ose çfarë po ndodh? Ta njerëz kanë devianca. Frustrime pra. Po jo, pra ti nuk e ke të qartë a kanë frustrime, se duhet një studim, duhet edhe studiuar edhe vlerësuar ai personi që e ka bërë krimin seksual. A ka devijim? A ka devijim? A ka sëmundje? Pra, a është i sëmur? Që... Apo është i frustruar seksualisht? Pra, për sëmundje mendore. Nëse është i sëmur dhe ka devianca, ai sigurisht që nuk është, nëse bën 10 herë më shumë seks, nuk ndihet më mirë. Si përkthen devijancat, Zhak, të lutem, që ti kupton, ti kuptoj edhe publiku shpërndarje. Janë fili, parafili, quhet sakt, nuk quhet më as devijanca, devijanca po e them mund për lehtësi, le të themi që janë shije seksuale pak të deformuara. Të deformuara. Pra që mund të përfshin objekte dhe mund të përfshin njerëz të tjerë për të nxitur ty dëshirën seksuale. Po ky studim sa kohë do të duhej që të kryej? Nëse do të kishte dëshirë anë. Po do duheshin shumë studime për të parë se çfarë po ndodh me këtë shoqërinë shqiptare, pse burrat i vrasin mamat, motrat, pse i vrasin të dashurat, gratë e tyre, pse nëse një grua mund të ketë rrethuar burrin e saj, pse ajo duhet të dënohet, pse ajo duhet të kriminalizohet, pse ato duhet ta gjuaj me gur, pse jemi gjithmonë duke gjykuar. Duhet të kuptojmë se çfarë po ndodh me shoqërinë tonë. Familja është në krizë dhe duhet të ndryshojë familja, e ka familja rolin e duhur, rolin edukues. Shikoj, nëse është një plan prindër që edukojnë këta fëmijë, ai kanë informacionet e duhura për të edukuar fëmijët e tyre dhe për të pasur marrëdhënie të shëndetshme njëri me tjetrin. Nëse është në një plan makro, problemi kryesor mbetet mentaliteti shqiptar. Vrau sepse donte ta ndante, e vrau sepse nuk po i bindej, e vrau sepse iku me tjetrin, pra është mentalitet, çfarë do mendoj bota? Iku nga unë. Është mentaliteti, pra, dhe frika ime është që dhuna nuk do ndalet, përkundrazi do shtohet edhe më shumë nëse ne hapim shtëpi publike. Sepse nëse flasim për mentalitet, flasim për një mentalitet patriarkal ku burri mendon që zotëron gruan dhe duhet ta shtypi. Dhe nëse shikoni, zotërimi i gruas në Shqipëri ka të bëjë gjithmonë me seksualitetin. Edhe nëpër rrjetet sociale kur ne shohim komente, unë do të pipi ty, unë do të lësh ta zën ty. Ti je një pipi. Pra sa herë që ne ofendojmë një grua, po e zhvlerësojmë një grua, përdorim seksin, përdorim seksualitetin.
dënojmë një grua... Edhe kur duam të dënojmë një burr, dënojmë bashkëshorten ose motrën e tij. Si një formë fyese. Po, pra, e shvlerësojmë një grua duke thënë që ti je një grua që do të bësh qef. Pra, ne e trajtojmë qefin si diçka të keqe. Po mirë, si ka mundësi ka një paradoks kaq të madh, o Zhak, që shoqëria, kur flasim për shoqëri, nuk janë vetëm prindrit ose njerëzit e një moshe të caktuar. Shoqëria është gjithëpërfshirëse apo jo? Shohim një shoqëri shumë liberale, pra ajo e të rinjve, ajo e vajzave shoqëruese, ajo e njerëzve nëpër Instagram, festat, dukemi sikur jemi në Europë. Dhe nga ana tjetër, po prapë e njëjta shoqëri vret pret motrat gratë. Është hipokrite. Shoqëri hipokrite. Ty nuk të bëjnë të emancipuar festat, partit, rrobat, thojnë, flokët, çerpikët, botoksi, makina. Vithet, makina. Nuk të bëjnë ato të emancipuar, ato janë gjëra që ti, me të cilat ti e rrethon veten për të bindur veten që edhe ti je pjesë e Evropës, edhe je si gjithë të rinjt evropian. Mentaliteti dhe ajo që ka brenda është që ke ti brenda është emancipim. Unë nga mesazhet që më vijnë shoh që 20 vjeçarët janë shumë më të prapambetur dhe gjykojnë shumë më fort sesa një 50 apo një 60 vjeçar. Pse? Se një 50-60 vjeçar në fund të ditës ka eksperiencë dhe ka mësuar mos sot në jetën e vet kurr, se ka parë dhe e ka qenë edhe vet në situata në të cilat më përpara mund të ketë gjykuar. Një 20 vjeçar nuk e ka krijuar identitetin, karakterin, personalitetin e vet. Gjykon me mendime shablon që i ka dëgjuar në shtëpi dhe duke mos pasur mendim kritik dhe duke mos pasur një sistem arsimor që ty të bën të mendosh, të mëson të mendosh dhe jo të mësosh përmendësh. Pra, tradhtia është gabim. Ne ta dënojmë tradhtin. Unë nuk do tradhtoj kurr. Unë jam rritur me parime dhe tradhtia, do të thonë, jo, sepse ty nesër pas nesër mund të ndodhi të tradhtosh. Mos ta menaxhosh. Dhe çfarë do me ato parimet që ti? Ose edhe në panele, në panele televizive. A keni pasur juve vështirësi kur flisni për tema të tilla me të ftuar që thon pse më thret mua për tradhtin? Unë s'kam tradhtuar ndonjëherë. Çka kam unë për të thënë për tradhtin? Nuk e gjej veten, shumë e drejtë. Meqense tema është shumë interesante, ne kemi të përgatitur një insert nga regjia që do të na ndihmojë tani në lidhje me evoluimin që ka vatur pikërisht çështja e shtëpive publike në botë. Le ta shohim dhe rikthehemi përsëri në studio. Kjo është historia e panjohur e shtëpive publike të periudhës së monarkisë së Zogut. Në fillimin e viteve 30 që ishin hapur dhe funksiononin rregullisht në disa nga qytetet më të mëdha të Shqipërisë. Shtëpitë publike legale apo siç janë njohur ndryshe në zhargonin popullor si bordello apo kuplarat, për herë të parë janë hapur në Shqipëri në fillimin e viteve 30 në disa prej qyteteve më kryesore të vendit, si në Tiranë, Shkodër, Elbasan, Korçë, Gjirokastër, Vlorë të tjerë. Në ato vite, pjesa më e madhe e grave të përgjithshme, siç konsideroheshin në dokumentet zyrtare apo prostitutave në zhargonin popullor, që ushtronin profesionin e tyre në ato shtëpi seksi, ishin vendase, por kishte edhe nga mali i zi e Maqedonia. Lulëzimi i shtëpive publike në vendin ton ka ndodhur në vitet 1939 deri në vitet 1944 në periudhën e pushtimit të vendit nga italianët e gjermanët, e cila ka qenë edhe koha më e artë e tyre. Në këtë drejtim, një rol të madhë luajti ushtria italiane, e cila bashkë me armët e rënda soli me vete në vendin ton, edhe disa vajza të reja që i punsuan në ato shtëpi për të kënaqur epshet e tyre. Gjatë kësaj jo periudhe, pjesa më e madhe e prostitutave që u punsuan në ato shtëpi seksi ishin serbo-malezeze e maqedonase. Por me kapitullin e ushtrisë italiane dhe mbarimin e luftës, kapitulluan edhe ato shtëpitë publike për të mos u hapur më kurrë, të paktën deri më sot. Diku nga fillimi i rrugës së Kavajës në krah të Godinës, ku sot ndodhet Instituti i Kulturës Popullore, gjendet një shtëpi e madhe pothuajse kritikisht e rënuar. Edhe pse pas viteve 90 kërkesa për strehim apo troje ndërtimi ka qenë mjaft e madhe, asaj shtëpie nuk i është afruar njëri edhe sot e kësaj dite. Banorët e vjetër të Tiranës dhe të asaj lagje, të cilët e kanë jetuar periudhën e parë të luftës apo atë të monarkisë së Zogut, e mbajnë mend mjaft mirë se përse ka shërbyer ajo shtëpi. Kjo ka qenë një shtëpi publike e cila ka funksionuar legalisht deri në mbarimin e luftës në nëntorin e vitit 1944. Dhe nisur nga ky fakt, me vendosjen e regjimit komunist të Zotit e asaj e braktisën për të mos u kthyer më aty.
Lidhur me eksperiencën e shtëpive publike dhe traditën e tyre në vendin tonë, bëhet fjalë për shkrimet më parshme të cilat e kemi shkëputur nga shtypi i viteve 30, si në gazetën Besa të 4 shkurtit të vitit 1934, edhe në mediat të tjera të shtypura. Thuhet dhe është e shkruar edhe një fakt i tillë dhe tingëllon çuditshëm për shumë arsye, por ja që edhe nga vitet 20-30, sidomos në Tiranë, diskutohej jo vetëm për prostitucionin, por edhe për problemin e ngritjes së shtëpive publike. Nga një dokument i publikuar në fletorën zyrtare mbi gratë prostituta që ushtronin profesionin e tyre në fshehur azi, fletoria zyrtare numër 43 e 1 qershor të vitit 1927 veshë të tjera është thotë: gratë që ushtrojnë profesionin e prostitucionit në fshef të azi si pas artikullit 5 të regulore së si për thënë duhet të mbledhin në një shtëpi të përgjithshme që të mbahen për ato qëllime, ose në mos të qofte mundur kjo të mblidhen e të mbahen në një lagje e rrug të veçanta të qytetit, që kështu tu e kenë tokë të mund me qënë në survejimin e letë autoriteteve e vizatimit mjekësor, thuhet në fletoren zyrtare të publikuar në vitin 1927. Por në fakt, numri i shtëpive publike në Tiranë ka qenë i madh në raport me popullsinë, që në vitin 1927 Tirana numëronte 30.000 banorë. Në diskutime sipër, ku sot edhe kësaj dite diskutohet nëse duhet të lejohen apo jo hapja e shtëpive publike, rezulton se shtëpia e parë publike ka qenë e hapur në qytetin e Gjirokastrës në Shqipëri. Ja, pra kishte edhe inserti përgatitur nga redaksia jonë që fliste pikërisht për historikun, le të themi, që kanë patur shtëpit publike apo pjesa e prostitucionit të legalizuar në gjithë botën. Ndërkohë, unë do të kisha një pyetje për Zhakun, duke qenë se ti je Zhaku aktiviste dhe mbi të gjitha ke edhe një blog i cili flet shpeshherë për seksin. Cilat janë problematikat që ti ke hasur më së shumti, pikërisht me qenë se e preke tek 20-vjeçarët, 25-vjeçarët e sotme? Mëzhëria, them gjithmonë, ejakulimi para kohe. Virgjëria maskullore apo femërore? Impotenca. Impotenca, virgjëria, ejakulimi para kohe dhe impotenca. Do të thënë, këto janë çështjet që më së shumti klikohen ose bëjmë pyetje. Edhe madhësia e organit gjinital. Që vazhdon të jetë pikë referimi. Vazhdon edhe ajo të jetë një shumë e rëndësishme, ata blek të xhelin, ata blek të kremin, ata blek të pompën, po e lyva, a do më zmadhohet brenda ditës, si jo, nëse lyheni çfarë do lloj kremi, nëse lyheni me atë kremin një krah dhe mos lyheni krahun tjetër, ky krah nuk do rritet. Kështu që njësoj funksionon edhe për organin gjinital, mendohuni më shumë. Ka qenë sfidë e madhe besoj për ty të kesh dhe të trajtosh tematika të tilla? Jo. Jo. Jo, e kam në aspektin sepse je detyruar të kesh një krahasim me çdo lloj niveli. Se dikush që mund të bëjë një pyetje që lidhet me një krem, mund ta bëjë në 200 milion forma të ndryshme. Është e vështirë, ka qenë më e vështirë, po duke u rritur blogu, duke u rritur edhe unë, duke u bërë unë më e zonja, më e aftë, kemi ecur bashkë për krahu, edhe ndoshta dhe unë jam bërë më e zonja dhe di të flas me gjuhë të ndryshme me persona të ndryshëm. Në gjithë këto debate që bëhen edhe në blogun tënd, a ngrit ndonjëherë pyetja për shtëpitë publike edhe për faktin që do ishte? Po, ngrej unë shpesh. Jo ti, dua të them njerëzit me cilët i komunikoj. Sa herë për shembull nëse unë postoj ndonjë ngjarje, si është mendimi publikut? Po ja, për shembull nëse unë e postoj një ngjarje, ndodhi kjo ngjarje rënë në Tiranë edhe bën një përshkrim, ne duhet të largohemi nga gjuha e dhunës, ka ardhur momenti të reagojmë bla bla bla. Gjë e parë që shoh nëpër komente, të hapim shtëpi publike, të hapim shtëpi publike. Unë, ju thash, në parërim, unë jam pro shtëpive publike, por jam kundra hapjes së shtëpive publike tani, në këtë moment, në Shqipëri. A më do që diçka do ndryshon të Zhaku vërtet në shoqërinë shqiptare nëse do të hapeshin këto shtëpi publike? Unë mendoj që jo, mendoj që do ngatarroj edhe më shumë situata. E para puno, sepse duhet dekriminalizuar, duhet një fushat vedisimi, ndërgjegjësimi, dhe me thonë, nuk kalohet nga një vënd hipokrit që buqet moralin që nuk ka, në një vënd që do e ketë shtëpinë publike ngjitur me te dera e shtëpisë dhe e kuptoni që e ka Zhaku, këtu doja të ndërprisja. E ka, sepse janë qendrat e masazhet, e ka po qendrat e masazhet, do ishte më publike, do ishte edukshme, kështu është më të qartë. Jo, do ndryshonte për gratë, do ndryshonte për familje, sepse do thoshte unë nuk e dua shtëpinë publike të lagja ime, se si do rriten këta fëmijët e mi.
do ishte për policinë, do ishte për mjekun, do ishte për bashkinë, do ishte për tutorët, do ishte për trafikimin e qenieve njerëzore, domethënë un kam frikë që do abuzohet edhe më shumë me gjithë abuzohet edhe sot krijohet. A po abuzohet edhe sot me qendrat e masazhit? Po, po mund të abuzohet edhe më shumë. Ne kemi një problem me qendrat e masazhit. Hey, policia, hajde shkojmë ndërhyjmë dhe bëjmë një kontroll të qendrat e masazhit dhe zgjidhim këtë problem. Po jo, kemi një problem dhe e di ç'keni, hajde bëjmë edhe ca probleme të tjera se jemi okay. Domethënë, kemi këtë problemin e prostitucionit që është i parregulluar, kemi nevojën për të dekriminalizuar prostitucionin dhe mos të dënojmë prostitutën. E ja nisim nga këto hapa, bëjmë hapa të vegjël dhe ndërkohë informojmë, ndërgjegjësojmë, edukojmë shoqërinë, e cila në fund të ditës sigurisht do ishte më mirë, por ne nuk të zbatojmë ligje të tjera, siç është një urdhër mbrojtje. Ty po të vriten gratë kur po dalin nga gjykata, lëre më prostituta. Po të vriten dhe burrat pra mbroj policia. Domethënë, nuk jam e sigurt që kjo gjë do funksionoj. Nuk jam e sigurt se nuk kemi të dhëna, nuk kemi data, mbi çfarë do i bazojmë. Ne tani po vetëm po supozojmë dhe po flasim mbi opinione, nuk kemi argumenta të vërtetë. Nuk kemi të dhëna. Ne të dhënat e fundit janë të para 2 vjetëve. Ku themi se 70% e grave janë dhunuar njerëz seksualisht në jetën e tyre. 53% e tyre dhunohen nga partneri i tyre. Pra, ti nuk je i sigurt në shtëpinë tënde nga burri jot. Si do jesh e sigurt në një shtëpi publike i mbrojtur nga policia? Nga burrat e tjerë. E kuptoni pse nuk është gjëja e duhur për të bërë në këtë moment, sipas mendimit tim dhe sipas argumentimit tim. Dhe me këtë mendim të Zhakut e mbyllëm këtë debat, besoj ka qenë konstruktiv Arjon edhe në ato se çfarë tha, me siguri ka patur edhe njerëz që kanë menduar ndryshe, po unë jam shumë afër mendimin tënd në gjithë se çfarë artikulove Zhaku, edhe pse mendoj që realisht, domethënë këtu po ushtrohet prostitucioni thjesht nuk thuhet me zë të lartë. Dhe nuk paguajnë taksat, unë aty e kam të taksat. Ti aty ti. Edhe drejt ke në fakt. U kam shumë të drejtë, disa lekë qarkullon, imagjino ato 2000 euro, 3000 euro që foli Zhaku, që paguajnë. Ekonomi informale. Këta janë 2-300.000 lek taksa çdo ditë. Ato 2-3.000 euro janë asi gjë, janë si buke djath. Zhaku, falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne dhe urojmë të kesh ditën e mbarë. Faleminderit.